dhe bashkëpunëtorë tuaj shumë të afërt ndodhen në Hagë. A ke pas rast mi taku? Unë mendoj që i kom taku shumë herë, shpesh herë, dhe unë e kom pa publicitetin, e kom pas e por obligim njerëzor, shëshnor, pastaj unë jam i angazhuar edhe formalisht si këshilltar ligjor dhe kushtetues. Në ekipin e Zotit Veseli. Po, në ekipin e Zotit Veseli, për Zotin Benemerson, po duhet të them që akta akuza është e njëjtë dhe faktikisht jam i angazhuar për gjithë të jap këshillat e mia. Kështë e pyetje, pse hajra të ekipi i Veselit, i ju të Thasit, për shkak se jeni po shumë më i afërt me Zotin Thasit sa më Zotin Veseli? Po, unë mendoj që me konsenzus që me mbru aty, do të e para për opinionin publik, e në konsultim plot edhe me Zotin Thasit dhe Veseli, e dyta kontribuat së është një akt akuzë. Më thënë, ne po flasim për këshillat e mia, për sa mundëm, të jap akt akuzën, që aty një akt akuzën të katërtit, edhe Zoti Thaçi edhe Veseli, Zoti Krasniqi dhe Zoti Selimi, dhe kontributi im do të jetë për sa mundëm unë i njëjtë për të gjithë. Dhe ai kontribut do të jetë akt akuzat e bie, pika akt akuzës të bin, unë i kam takuar disa herë, Zotin Selimin nga distanca se kam taku, por Zotin Thaçi, Veseli dhe Zotin Krasniqi kam taku, mirë mund të them me disa herë kam taku brenda ambienteve dhe duhet të them po ashtu, qëllimi im ka qenë që ti takohet konsolidohem, ka muj që më angazhuar formalisht me ekipin e Zotit Benemerson dhe unë do të thëja, pa nuk ka qenë qëllimi im që ndalë në Facebook, ose dikon unë e konsideroj që puna ma e madhe mund tjetë për kontributin që mund bëjmë, unë jemi bindu që jemi duke në anën e drejtësisë, kjo e para du të them, e jemi bindu që jemi duke bo një mision fisnik në ratë e por për një kauzë që është ma e madhja, do të në luftën tonë për liri dhe pavarësi, nga sa ty ka të bëjmë në organizimin e luftës sonë, respektivisht të UÇK-së, dhe po ashtë jemi bindur që janë të pafajshëm. Kur e them këtë, nga jo që kom pa, nga akt akuza, nuk kanë pika që ata, asni pika akt akuzës, që ata mund të ndihin kesh, familjet e tyre, shokët e tyre po vendi. Janë pika të luftës sonë për liri dhe pavarësi, që unë bëndoj që ato me kodë dhe të binë, dhe ata do të kthehen në jetën e tyre normale, familjare, po dhe jetën tjetër shoqënore. Që në ndjesi e kishit, me që se keni punu gjatë me ta, edhe mbi gjitha, prapo thëmë, pro njëriu që e ka shpovë pavarësin e Kosovës, që ka qenë udhëheqësi delegacionit Kosovës në Rambuje, udhëheqësit kryesor të ushtrisë qlimtore të Kosovës, mi po prapa grillave. Po përveç asaj, që është jashtë zakonisht, s'kisha pas qef kur lider të mimi po në pozitat këshia, cilin do? Një tërë cilën do periud. Pra ne muna me pas, unë e personalin muna me pas menimet ndryshme, po fakti që ata kanë qenë në këto dyre që i kanë kry, pra për ju pësë tash juve si me këtë fardesi është mi po. E para s'kisha pas dëshirë kur të shë liderët e mi të vendit tim, cilës do periud. S'po këndo djetë e tutje, në atë pozit, e dyta duhet them që ata këtë akuzë atyre është dhere me 15 shtatorë 99, do tëtë dhere në ditin e demilitarizimit të UÇK-së. Për aktivitetit të tyre tërsi që lidhë në UÇK-n, e duhet të them dy emocione. Emocioni parë ka qenë njërë zakonisht i ranë kur kam shku, mi taku. Hera o tjera, sa herë dalë, kam emocionin ma të ranë. Më thënë, kini ndjenje, herën e parë që pëjshë ashtu, herën e dytë e ki shumë ranë, mi lanë ata dhe ti mu kësu i mrapa. Unë e pres ditën me po vetën në aeroport me ata, në Prishtinë, dhe pres ditën që mi u kësu i jetës shëshnore, s'foku. Ata në më kanë dihmu mu shumë, me moralin e larë që kanë, e kanë me një disciplinë jashtëzakonisht të respektit të rregullave që i kanë, e kanë me një shoqërizim jashtëzakonisht mirë me njëri tjetrin, qëtë katërtit, dhe poshtë edhe me të tjertë, edhe me Nasimin, edhe me Hysnin Gucatin, Zotin Mustafa s'ka mund me pa, sa i ka qenë një pjesë tjetër, dhe poshtë duhet them që e kanë edhe shëndetin mirë, po edhe kanë bindje në plut për pikët që janë, që një është e pafajshëm dhe e kanë kuptuar që një proces i sakrificës se tyre për të armen dhe të edhe të vendit, po edhe bi bazën në sekurizin e tyre. Tha që me zi spriti ditën me jybë në aeroplan edhe më këthy me ta për Prishtinë. A besën që ka me ndodhë, jo? Po, edhe më ndodhë shpejt. Për shpejt duhet është proces. Unë kreje iluzione, kam folio dhe me ata që shë mendoj. Unë mendoj që juristi mirë edhe mjeku i mirë nuk duhet mi genu klientin ose pacient. Duhet me thonë mendimin. Kjo nuk duhet që diagnoza e mjeku të se parashikimi më është i sakë. Unë duhet them që unë e kam indisi, pa thëmë për herë parë, do shtë dikush edhe ka ditë. Unë e kom përjetu ditën që kom marrë fatë mirëlimën, jem këthy në aeroport me të. Të nënë kom qenë me Adem Grabovcin, që jemi këthy me fatë mirën, kemi qenë ditën e shpallës e pafajshëm, dhe atëherë jemi këthy bashkë në aeroport. Unë s'kam dojtë pasaj në të bimë, më pasë nuk jem njëri që kërë bënë me bërë, por ka qenë disia ma e mire jetës në atë kohë. Unë i besedhe ditës tjetër që do tjetë
po ashtë ndoshtë edhe mandisi e mirë, kur do t'jem bashkë me ta, me t'katërtit. Unë mendoj që akta akuza duhet bëjë në tërsi,